Përshëndetje të ndëruar shikues të televizionit ton, mirë se po takomi edhe këtë mërkur me emisionin më të ri në televizionin DTV, emisionin On Site. Gjithë shka mbi modën, estetikën, grimin, veshën dhe gjithë shka që ka të bëjë me fashion, do mund të kuptoni gjithë të mërkur nga ora 21 në televizionin ton. Për dizajnin do kuptojmë në edicionin e partë të këti emisioni. Vlora dhe Kaltrina janë dy motra që pasionin për dizajnin dhe modën e trasheguan nga nëna e tyre. Dy motra nga Ferizaji, brendin e tyre vend kë arritën që të bëjnë koleksione mjaft të veçanta dhe të marrin zemrat e shumë famrave, madje edhe të meshkujve. Mirë po, sa ndikon dizajni në jetën e tyre private, sa ndikon puna e palodhshme dhe e shumët në jetën e tyre private, sa shpesh ju bjen televizin në përbot, dhe shumë qka mbi dizajnin, modën, fustanët, kreacionet e tyre më të reja, do kuptoni tani nga Vlora dhe Kaltrina për emisionin On Site. Modën, si me kufizu modën është pak sa fjallë e vogër, po me një gjërësi shumë të madhe dhe përshkrim shumë të madhe. Ndërsa, muj me thonë se është një pjesë e fantashme prej gjithë dyke tona, dikush duke kushtu me një rëndësi më të madhe, dikush më të vogër, e dikush më ndoshtë aty jo përkushtu krejtë. Si ndjenjën ose si qka është, e kisha përshkru si disponim. Për ndryshet se nëse jemi një zgjumi edhe jemi në disponim të mirë, automatikisht kome ndiku se si më vesh. Nëse kemi më ndiku si kur është moti me pas një veshje të rahashme për atë dit. Nëse kemi një heng ose një diqka, një rast që kemi me shku dikund, atëhere automatikisht ka lidhe me disponimin edhe mënyrët se si vishëme. Ajo është modë dhe ajo me një pjalli kësha që si disponim. Nëse nuk kemi rahat me vishën që kemi, atëhere automatikisht ne kemi mundi ju të rahatëshëm edhe kemi me prit me zi ajo ditë më kry edhe ditën tjetër me vishë të qka ndoshta brenda modës, diqka ndështë që sështë në trend për më vesh. Po në stop kemi me pasve mendin që qka është në modë ose qka nuk është. Dhe deshtëm apo jo, kemi me qenë të pandashëm. Pa tjetër gjithë herë, qka kemi me vendosë të pak të në një shalë, atëherë kemi me qenë me atë nocionin modë. Atëherë, modë për neve, që është përveç se profesion, si persona të tjeshtë, është për diqëmëria jonë. Nuk është gjithëherë diqka e re, edhe pse mod e quajme atë diqka është diqka e trinde për ose kohës të fundit. Shumë mod më e mirë kishë me qenë ajo që njerëzit njëhen rehat në atë diqka veshin, se sa në ta që është diqka e re, e kohëve të fundit, por nuk është stilit, apo e përputëshmëri me karakterit e njerëzve. Nga nga profesionale, gjithmonë do të mirë përkushtu ma shumë rëndësi tukjes, veshjes ose prezentimeve, qëfar do qofshen ato, për me mbrojtë sa ma shumë do të të profesionit cilën e kemi. Ideja si këllim ka qenë puna e mamit, pasi që ne e kemi si lojtë radite edhe gjithë qka që ka në ka shty, dhe di ta shti ku jemi, është mami, pasi e ka një përvoj prej 30 viteve edhe ne jemi mësu me rutinën për të shmërin në shtëpit të e patu maru gjana tu, maru funda, qëmpera edhe qoft edhe një të qka e rritu i bashkan gjithë një pjesë tjetër me idin e ve. Veç me këtë profesion s'kom deshtë më marë, është hira parë që po e cike,
Unë kam përfunduar edhe fakultetin ekonomik dhe gjithherë kam pa vetin si një kontabiliste, as një herë dizajnere. Se kam pa mamin gjithmonë të ballafaqu me diçka që me bo për çdo trup njerëzve edhe çdo milimetër me i ra taman. Përveç se është ashtë shumë, më marë edhe me dizajnin dhe me pru gjithherë prurje të reja. Ajo që ka qenë edhe hala ma e vështirë. Kështu që ka që vështirë o ka, nuk kom me ndu me ishti vetit ka shumë stres, po praf që jam të ashti këto. Edhe mas ne është prej fillime, do me thonë, prej mamit, ma ndej përdojshzimi prej përfundimit fakultetit dhe të ashti me punën, me përvojën tonë, jemi sot ku jemi tash dhe mendojmë të ecim edhe kemi shumë plane për të ardhmen. Atëherë, zgjedhja që profesion ta kemi të thotë dizajnin e modës nuk vje si rezultati një pyetjes apo a kemi dëshirë më marrë me këtë punë apo jo është një kurzim i këndshëm, kisha me thamë. Gjithçka vje si rezultati asaj që kemi ndjekë hapat e mamit, një punë të thotë që kemi bërë me që vazhdojmë të bëjmë me knaci, me shumë seriozitet dhe me transparencë. Katrina të regojë detajisht që kemi ndjekë për offer, punën që ajo ka bë, na të frymim i rritë, të i banga offer materialet, të qenë kontakt me to, të i prejkë. Mas ne edhe vazhdimi në studime, dizajnin e modës se kam përforcu profesionalisht edhe ma shumë. Dhe ta shëndrojmë këtu ku jemi të përkushtuara maksimalisht në punën që ne e bëjmë. Fillimisht, kemi fillu me gjanat vogla, me cikrima, me teshak përdeqme, me ato qëfar ne bajveshër gjithë detë në shkollë, duke fillu me ndryshu, do shak ka pas diçka që kemi blejt gaq me mirë, po ndo një detaj vogë më sa ka pëlqy, që shë atëherë kemi fillu modifikimin e teshave të përdeqme, eksplorimin, ndryshimin e modeleve ose të pjesëve, detajeve, dhe gradualisht dal nga dal deri te një veshje komplet në tërsi. Sakt, nuk kom kujtohet, po e di se jemi marrë më shumë përpunim diçkat, një bluzës, një pantola, ndërsa gjojnë e parë që ka e kom bo komplet, ka qenë një fond i shkurt, komplet, me konstruktim, shablonit, me prerja, me realizim profesional qepjes, e di që ka qenë fond, edhe shumë mirë në finalizim, edhe më ka nejtë, po edhe më ka përqyshon. Edhe materialin e ka pas në gjyrë krem. Në tërsa, sa detajet, fillim herët krejt, nuk e mbaj mend. Kanë qenë regullime, cikrima që gjithë të qik i ka qep. Po ndërsa që s'filan mi realizu. Pjesa dërmuse, pjesa ma e modhe, është që eksperimentojnë. Se prej eksperimente, përso përzimjeve të materialit, përzimjeve detajeve të ndryshme, atëherë edhe të qka që nuk e ke paramendu edhe prej asaj krejt e nxirë një koleksion të ri. Nuk është që e shumë një fustan edhe pastaj vazhdojmë me ndjekë linja, materiali nëse të qka. Normalisht nuk muj me e mos me thonë edhe atë pjesë që ka diçka ndo një veshje që të lënë për shtypje edhe ndoshta njësësh për atë detaj me e punu, po asë njëherë nuk mundësh me e bo, ose jo me e bo, po nuk e prezentat në atë formë, dhe një frym një diçka e re. Se të ke fundet, nëse janë fustana sodian, ato kam më kanë dy linë e gjanë dhe ngushtë. Dhe më thonë janë vetëm dy që janë me miliona ndamja. Kështo që ne preferojmë më shumë me eksperimentu se sa më inspiru prej një fustani, një veshje edhe më ndej me fillu një diçka tonën edhe me përfundu. Frymëzimi do të thotë jo gjithmonë është i njëjtë, është shpesher varet edhe qka është trendi atë vetë ose qka do tjetë trendi këtë vetë, ndikohet edhe prej sezonave, shumë pranverë verë ose pjeshtimër,
prej materialeve. Materiali ka një rol kyç, kisha me thënë për inspirim se si me qenë një fustan. Nga njerë dhe për karakterit, të vare për kanë ki me bo fustan, nësë është një karakter shumë eksperimental që i pranon të thotë ndryshimet të shumë ta brenda vetës, atër e ki mundësin me eksploru për një model kri diqka ndryshe dhe me ofru diqka ndryshe. Mirë po nëse ki të bëjsh me një person, qoftë person e kthesh, qoftë person të thotë fytyrë publike, nëse i qëndron besni klasikës, të ai person nuk mundesh me eksploru dhe me si diqka, diqka si kur te shembulli i parë. Do thotë, për inspirim, mundet me qenë edhe vetë personi për cilin kime ba një veshje. Atër lidhëm konkretisht kur jemi në fazat e para të përgatitjes të një koleksioni të ri dhe kur është aja pjesa do thotë dhe skicave e hulumtimit e temës e dhe asaj qëfar do të vendosim të realizojmë ose të prezentojmë një sfilat përveç pyetjeve, dilemave të shumta që unë personalisht kam brenda vetës, shpeshherë bashkë me Kaltrinën, bashkë me mamin, ka njëherë edhe i thjeshtësojmë, do thotë edhe kemi ma lejtë, ka njëherë edhe ka ma shumë unë idejnë temë Kaltrinat vetën, ka rase kur përfundojmë shembull për një detaj, përfundojmë dy fustana, një si pas njërës sheshe Kaltrina, një si pas njërës që shduon. Mirë po kjo du të me kanë si përparësi e komplet koleksionit ose i klientave, sepse kanë mund si klientin model me pa në dy variacione të marë parasysh që shijet personale janë të ndryshme. Mirë po në përgjësi edhe si përfundim të koleksionit, pra parim një zgjidhjet përbashkët duke ofru më prej detajeve sa ma shumë, që me pas zgjidhjet dhe klientat po dhe risi të tëtë në modelet që sielim brenda koleksionit. Dhe më pas lojdoj shmëri të brenda në tëmë. Ndërsa, kur kemi dilema, ta Mire dhe Flora, disa prej dizajnjeve i duplifikojmë, ndërsa se sillemi zhvillimin nëse kanë pas më bëtë të fustanën, ndërsa në 15, dhe i sillemi mënyrat e ndryshme. Ndërsa në fund nështë faza klientelës në jërë budem se cëla është pëlqy ma shumë është e Vlorës apo e jona. Edhe më ndi për mu arsye tu ka mundësi që e përdojmë. Ne, të isha se unë e kisha ma mirë se jo. Edhe kjo është saj përket kur kemi komplikime ose jo kjo përshtatët ma shumë, a e mu shumë. Si një plus më shumë, ose një diçka që mi kanë më shumë për më marrë me modë, është të njëse prej vetë asaj dhe thotë prej gjinisë që jemi femra, në përgjithsi që i ka që janë më të prinuna për me i kushtu rëndësimet veçanë duke njësë prej vetës, mas ne edhe ma gjersesht. Për mu është shumë letë, në shtadhe vetë fakti se e thamë prapë jemi rritë në këtë frimë, në ndë e dojmë dhe tre tash është bëdhe për profesion që nuk mundemi edhe me ikë. Është knaci, kur ka rezultatët mirë një koleksion, kur pritët shumë nga klientela, kur ka falenderime për zemër ta direkt nga klientela, por është edhe fështirësi të thatë gjithëherë me i përfitu këto lavdata ose fjallë të mira, qëmë nga klientela, qëmë nga kritikus, apo edhe nga miqtë të tjeshtë. Të mirësh me modë, tash kanë marë dhe është pak trendi ashtu, gjenevata e re, po kanë qatë kretë nuk kanë fashion design, fashion vlogë, kretë. Dhe marë në diska që shumë e madhe, shumë e gjanë. Realisht, ndoshtë ato është, po ndoshta ne jemi mësu me përditshmëri edhe ndoshta një ditë kemi të bëjmë me një sfilat shumë gjigante ose së fundi që shkem veshjet e mes Kosova kanë diçka që ti e pallafaqu direkt me një diçka super të madhe se për të disa i mes ose shkolla nivelit të organizimit ka qenë tetë e lartë dhe kualitative është dash me si diçka wow, shumë gjigante me trend e botnore edhe realisht është diçka me një rëndësi të madhe. Po ndoshta, kur të është të kthehet në përditshmëri, atëherë kime marrë fuqi me veshkët, s'ka me vesh ato, edhe e kthe një përditshmëri.
unë si te për shembull, ta doj edhe ndoshta edhe piplorës, është diçka pak më thjesht, pak më simple. Nuk është diçka jam fashion designer edhe ti bëj flok kështu se jo. Thjesht mënyra e çanit të temp se qysh unë mina rahat. Ndoshta një disponim që pelit me ato se çka thash më në fillim krejt, nëse një disponim jam i mirë ose kom bërë diçka që është ndarë dikush i kënaqur ose një sfidat ka pas shumë bujë, atëherë kom e përcjell të unë një veshë ndoshta ku e din është me një diçka qep ose diçka tak ose po jo aja me qenë diçka çdo ditë se unë çdo ditë kom e punu, po kom e punu për të qejë. Edhe nëse unë punoj duhet me qenë rehatshëm me pas lëvizje edhe mi u siguru dikujna që ndoshta kur të vjen pret më pa të me nëjë parveshje shumë wow, po ajo nuk është e vetëdijshme që ndoshta me kam si në orar të punës edhe unë duhet më kam shumë fleksibile që personin sa këtu kur të vjen mi ofru asaj diçka, trendet e reja, jo t'i kem ndoshta për vete edhe me shqita ashtu me një madhësi se të këtë fundit ne ju kemi dediku asaj pjese edhe mod është një kosisht shumë e madhe po një kosisht që është për diqëmëri, nuk është diqka pa kashme se cilë e zhvillon në mënyrat e veta. Me dalja është vendit edhe me ushetit vetëm sa veç edhe për qef është diqka të thëtë që e dojnë pjesa dërmuzisht sidomos e trive, të thëtë është andër e qdo trio për me dalë me pa kulturat ndryshme, vendet ndryshme. Unë personalisht do të tëtë kam këshyrë gjithmonë me i babash do të tëtë edhe me kry dhe këtë pjesën do të tëtë të knacis, mirë po me lidhë edhe me pjesën e punës të profesionit. Panajirët jashtë vendit, por edhe vetë pjesëmarrja me një koleksion do të tëtë në shkup, mirë po është edhe pjesëmarrja në panajirë për me pa më të rejat që kanë cilë kreatorët ose brendet e njohura kompanjit e mëdha dhe me këshyrë me shvizu si me nëndimu neve do të në profesion. Jashtë vendit në Evropë, unë për vejtë kam pas fatin me qenë në disa shtete nga në artistike veqaj do të të Italinë për nga në historike, atje kam mujtë me pa gjana shumë mira, me vlera, kisha me thanë, dhe është e vërtejtë ta Galdrina që për një moment doke që i brenda një filmi që ke mujtë me panë, është ta vetëm televizion. Ndërsa një panajir tjetër në Izmir, ose dhe vetë panajir dhe sfilata e fundit që ishte pak para dy jave, ishte dhe organizimi i Mercedes-Benz Fashion Week, gjithë kreatorët ose gjithë ata njerë që miren me direkt me mod, modelizëm, e dinë edhe do me thanjen e këti emrit. Mercedes-Benz Fashion Week është një prej organizatorve më të mëdhej në Evropë që niset si rjet me, do të thotë, organizu me shtetet këtu në Evropë, fillon prej një qyteti ose shteti dhe vazhdo në shtetet tjera. Këtë vit kishte filluar, do të thotë, në Istanbul, në Turki, ku ishim prezente atje, dhe patëm rastin e mundësi me ndjek për ofër edhe panajir, po dhe sfilat të kreatorve prima të mirë në Evropë. Natyrisht ishte diçka shumë e mirë artistike, organizime ishte diçka për të pas lakmi, përvoja cilat kemi qef me isilë në në vendin tonë. Pa dyshim që ecja në përbot në ndimon dhe të lënë një bagazh që shetë gjëra të ndryshme edhe të pandikuara prej rrejtit tëndë. Vetë dhe moda, veshja është që karakterizon vendin prej vendit edhe i talon vendin prej vendit. Personalisht, jam patlum që kom pas rastin disa vendet të zhvilluara me i papër nga ofër, duke i parë në shtatë njerëzit më të thjeshtë, mënyrën se si veshën, mënyrën se si e trajtojnë një veshje. Mëndej, tëri të kë markat botunore dhe me emër, duke pa dyqanët nga ofër, veshjet, koleksionet e tyre, kjo pa tjetër që të ndimon shumë. Përket ku kam qenë dhe ku më kanë ndihmu, është për shembull
një ëndër, ndoshta secilit të person me qenë ndoshta pares edhe në Disneyland, mua atje më ka ndihmu për shembull me i pa nga afër peshe që ndoshta është e pamundur ne pa pa një film të vizatuar edhe kur e shë direkt atë peshe një vajzë që duke e emitu ndoshta përhiturën ose kësil kuqen edhe të veshën edhe kur t'jemi një rreth komplet sikur të duke të vita se je me një film, ajo t'jep një imaginat edhe që villon më shumë. Pas taj vendi tjetër Rom, ku te koleksionumi ke edhe veshjet cilat janë me pasmore, me veshjet metal, të bështjelëna, ajo t'lidhë më shumë edhe t'ndimon artistikisht. Personalisht unë kam pas edhe koleksioni imi diplomimit, ka qenë gladiator që unë vetëm kur i kam pa, prej lartë më ka lidhë shumë. Mandej ajo ka qenë privilegj që kam mujt me pa dhe për një moment më është duk vita se ndoshta jam këthy si sa vite para e dheri sa zhvilluaj koleksionin dhe filma për rejtë cilëve jam inspiru për me marë atë koleksion dhe me zhvillu. Pastaj vendet tjera, Istanbul, pastaj Bursa, këto janë disa që vendet që ne paka shumë e kemi një loj tradite, ose jemi të prirur me i marrë disa prej traditave të tyre. Aqë më shumë këto traditat e dasmave dhe gjanave tjera. Kjo, si përfundim, dështë ta kisha me thonë, të ndimon, dështë ta prej atyve botënore, artistike deri tek kategoria që ne ndoshta shkojmë dhe i kemi shumë dasmat e krejt. Kjo, kur esë në përbot, isha të qita prej një këndvështrime dhe mund është me nëzirë të qka prej sese dhe spjes. Pas një pushimi, kisha me thonë pas verës, pas sezonit të lodhëshëm, dere sa kemi marrë vetën, tashti kemi fillu në tri koleksioni me punu. Një ndërto është koleksioni e verave, që me njëherë fillojnë në punu pas sezonit verës, dhe përfundojnë ka fillimi, dhe me thonë, i djetorit, dhe me thonë, dere sa përfundojnë, dhe sa të kryen fotosesionet, dhe disa dalin në treg. Pas taj është koleksioni e veshjeve solemne, fustanat për cilat përdojnë për në fund vetë festave të organizume për fundit dhe veshët e përdeshme të cilat vetëme ato të është kanë dorë me materialet e leshta, me linja të përdeshme, të rahatshme ndërsa prej materialeve të verave oj cike në pika të shkurta e materialet të cilat janë kryesisht të punuara. Mi po të ashtë të dominu një trend i ri, materiale me shkullqen, që kemi patin edhe kemi pru shumë shpejt dhe mund të kinë klientet të cilat të dëshirojnë aplojt të materialet. Atëherë do të thotë koleksionet janë tashmë të përfunduara. Unë po flasë për si cilin veç e veç në pika shumë të shkurta. Koleksionit do të thot me veshje që i përgjigjen më shumë atyre të përdetshmeve. Është një koleksionit cili mund të vishet në rrugë, mund të vishet në punë, por mund të vishet edhe në ndonje mbrëmje. Jo ashtu do të thot shumë të rëndë, pasi që janë fustanat të tjesht, nuk janë të ngarkuara. Materialet janë të trasha, dominojnë detajet prej pelushit do të thot ashtu me lesh. Ka pelerina, ka fustanela, funde me këmisha, kombinacionet të cilat kombinojnë të fotlet dhe janë të përshtatshme. Linja e tyre dhe mënën linja e gjantë, dhe të funde të leshuara për i belit ose të leshuara për i pjesës të epërme, në përgjithsi të leshuta jo të shumë të ngushta për trupit të marë parasysh që kemi dash me pas klientin dhe rahatin e to. Fustanet që janë për festat e fund vitit, janë fustane të jo, të stëngarkuara me punime ose me gurë shumë, janë fustanet të cilat përshtatet mirë me ambientet të momenteve festive. Edhe ato mund të kompletohen me disa prej detajeve, ashtu me pelush që mund të vënojnë si për si pelerina ose si lojet në përgjithsi të paltove. Koleksioni vejlave është një koleksioni cili ka marko më shumë, është më i
më ngarkuar isha me thonë nga ana e detajeve, pasi që si të takën trina këtë vit, si të trendet botërore, pashtu të në koleksionin tonë, dominojnë detajet me shumë shkëlqim, dhe të thotë vezulluese. Punimi i dorës, dhe të qëndisja, gurët, dantelat dhe volume janë detaje kryesore që karakterizojnë koleksionin e vellave. Ne tashmë kemi përfunduar me realizim teknik me punim të dorës, me çepje, predje. Tash jemi të punu në fazën e fundit në përgatitje të fotosesionit në kompletim të detajeve, aksesorve. Shumë shpejt do ta bëjmë me fotosesionin, pastaj do të jetë i gatshëm dhe i prezantuar me fotosesion. Pas fotosesionit klienti rajon tashmë din që ai e prezentot në atelier dhe është i gatshëm për marrë në bank nga ofër psiole me provu. Dizajnerët kënaqen duke punuar koleksionet e tyre, e ju duhet kënaqen duke i veshur ato. Kjo është një tjenje me cilën do e përmbyllim emisionin Unstyled për këtë javë, duke shpresuar se ju patët mundësi të këshiloni mjaftë mirë përsa i përket veshës së fundit dhe çka është më enë në këtë fundvit. Unë ju falenderoj për vëmendjen, deri në takimin tonë të radhës për të kuptuar shumë çka për modën, miru pashë.